Ditën e sotme ka dalë përpara gjykatës Xhemal Loka, i cili akuzohet për dhunë psikologjike të vazhdueshme ndaj bashkëshortes së tij, 41 vjeçares që u vetelmua pak ditë më parë. Pavarësisht se i ka mohuar akuzat, ai do të qëndrojë në burg. Thënjet e tij bien ndesh me ato të fëmijëve që kanë dëshmuar se babai ushtronte dhunë ndaj nënës. Të njëjtin qëndrim ka mbajtur pas ngjarjes dhe të vëllezrit e Bedrije Lokës. Motrën ma vrau burri. 23 vjet martes, 23 minuta të bardha me atë burr nuk i kapa. Në rrjetet sociale se ai burr nuk ka qëndënu, ai veç burrëve ka qënë shish në Bibër, në Francë, në Zvicërën, në katër hond, me një shtator, për merë, për të pa nonën se në pëse një paradisë nërvore, i pa të blejë gryhe me një dhorat e jeshove ke shpia, më për qafoj, e në më tha, u avdi ha, ta nuk i kam mirë punë me Xhemalin, ta ruaj bete, si doshin bete, pa pa themi një gjithë. Kur i ke qënë e regullë të thërst me atë burë, tha në unë shartë që të thomu ti, tha kur unë një jetë ta kumë qënë me ato. Një jetë tonë me lënë, nuk ka pa ditë bërë dhe i vajtë. Kom vlojnë, motra, me bia e bia, Bedrijes, i kanë zhve thonë, pashe që amë ka bo Xhemali, ka thonë qunit motë. E kanë morë si kur e kapë kapë një lecë këtha, ka kapë që qunit motë. Më thotë mu, më dëftonë mu si dajësët, ta ka kapë mamin si lecë, ka hedhë maqinë, këmi shkuën dushë të vritemi. Pavarësisht se dyshohet se 41 vjeçaria humbi jetën si pasoj e vetelmimit. Ngjarja e rënd vijon të hetohet, dërsa pikpyetjet janë të shumta mbi zgjidhjen fatale që çoi në humbjen e jetës së Bedrije Lokos, ku nuk përjashtohet as vrasja.